unë përdu me të pyt, a ki qenë tek noa qënë prej vetës vokalisht? Se unë e tharë që për mu, unë mu më ka pëlqy shumë që shë e këndu kongën, vokalit më ka pëlqy, po te a ki qenë i knoqen pre vetës, se nështë ta unë e gjykoj si një shikuse nuk e di qëfar më ndodhi nga që për para situata nuk ishte shumë e këndshme dhe të thash presioni shumë i madhë ti ke vjet njërës vërdal të gjithë ata kanë nga një problem midis tyre, midis njëri tjetrit midis atyre dhe në teje dhe të gjitha këto ti duhet ti vendosësh dhe ti mbash në ekuilibër. Dhe jo e ke gabim se ti nuk je ajo që duhesh. Ata me zveti o dosht mi majtë në koj liber për ty. Mërata bëj mua, sepse dukem natyre fort dhe unë jam natyre fort dhe arritë mbaj gjëra. Por realisht nuk mu ka dash me mbajt, ke shumë të drejt. Dhe në momentin e fundit e mblodha mirë vetën dhe thash, ky është momenti që unë kam dashur dhe është një sal, një sken shumë e madhe dhe unë qëfar do që të ndodhë, duhet të shioj dhe duhet të bëj dhe të rëntime ashtu se që ka marë për sipër. Sepse erdha deri këtu. Ishte shumë kolaj që të thoje për një problem të caktuar, unë nuk marë më pjesë, unë heqdorë. E ndoshta dhe kjo, po të kishte ndodhë, do kishte mbledhur mundit e sa njerëzve që kisha pranë. Por unë nuk e bëra në asë moment, sepse unë e doja këtë gjë, doja shumë. E bëra për vetë, mësë parë. E bëra për vetën time. Dhe bëra mirë sepse pjesa ime dhe përsa i përket kënduarës ka shkuar jashtëzakonisht mirë. Po. Tani, kur ka edhe për këtë kontestime, këtu pastaj nuk di çfarë të them. Këtu nuk di si t'ja vë emrin publikut shqiptar, realisht.